Shumica e njerëzve sot nuk e shohin botën me syrin e tyre, por me syrin e njerëzve të tjerë. Le të bëjmë një eksperiment. Në rast se unë jam në një dhomë me një person tjetër apo me dy persona të tjerë dhe më bëhet pyetja, sa është sipërfaqja e vendit tonë, e Shqipërisë? Me njëherë, unë do të thoja 28.728 km2. Në rast se dy të tjerët do të thoshin një shifër tjetër, unë përsëri do i shëndroja idesë time që sipërfaqja e Shqipërisë është kjo. Por çfarë do të ndodhte në rast se do më bëhej e njëjta pyetje dhe unë tashmë në dhomë nuk do të isha me dy njerëz të tjerë, por me 10 persona të tjerë? Dhe pyetja përsëri, sa është sipërfaqja e vendit tonë? Në rast se dikush do të thoshte është 40.500. Dhe 9 të tjerët do të thoshin të njëjtën shifër, 40.500 km2, atëherë unë vërtet do të filloja të mendoja, prit një herë, se mos unë kam gabim dhe këta kanë të drejtë. Ndoshta sipërfaqja e Shqipërisë nuk është 28.748 km2, por 40.500 km2. Pra, me këtë eksperiment kaq të thjesht, arrini të kuptoni se sa i ndikueshëm është njeriu. Njerëzit sot përpiqen të kopjojnë dikë tjetër. Pra, nëse dikush tjetër ka vendosur të largohet të ikë në Gjermani, mendojnë të tjerët se atje është mirë dhe po shkojmë edhe ne atje. Nëse dikush tjetër ka vendosur të hapi një lokal, edhe shumë persona të tjerë mendojnë se kjo është një zgjedhje e zgjuar dhe hapin ata edhe ata shumë lokale. Prandaj mos u çuditni kur shikoni që në Shqipëri gjen lokal, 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 sepse nuk kanë imagjinat tjetër dhe mendojnë që meqense e bëri fëmijë im këtë gjë, apo meqense e bëri komshiu im këtë gjë, familjari im këtë gjë, hapi biznes të tillë shoku im, edhe unë do bëj të njëjtën gjë. Pra janë copy paste, të njëri tjetrit. Dhe mos u çuditni nëse rezultatet që arrihen nga shumë persona janë të njëjtat. Pra nuk shkojnë asgjë kundi, për arsye sepse kanë kopjuar njëri tjetrin. Njerëzit sot përpiqen të vishen në të njëjtën mënyrë si vishet dikush tjetër, përpiqen të përshtaten modës për arsye që të duket sikur janë pjesë e të njëjtit komunitet. Përpiqen që t'i lyejnë flokët me të njëjtën ngjyrë, meqense tashmë ka dalë në modë dhe duan të duken njësoj si të tjerët. Shkojnë dhe bëjnë operacione plastike pa e kuptuar nëse vërtet kanë nevojë për atë gjë, vetëm e vetëm që hunda e tyre të jetë një hundë e vogël Barbie si shumë vajza të tjera. Apo ndjekin të njëjtën shkollë, të njëjtin studim shumë persona, sepse vetëm sepse prindrit e tyre mendojnë se të qenit doktor apo të vazhdosh juridikun do të thotë që ti do të kesh sukses. Pra shumë veta nuk i pyesin veten e tyre vërtet se çfarë duan që të arrin, se kush duan që të jenë, se si duan që të vishen, se si duan që të duken, se cilat janë idetë e tyre, se si ata e shikojnë botën, por përpiqen që të bëjnë të njëjtën gjë me të tjerët. Dhe në rast se ju bëheni pjesë e turmës dhe bëni të njëjtat gjëra si turma, mos prisni që rezultatet tuaja të jenë të ndryshme. Mos prisni që ju të bini në sy, mos prisni që ju të jeni ndryshe nga të tjerët. Ju përshëndes, përpiquni të jeni vetvetja, tregoni se kush jeni pa pasur frikë nga qenia juaj. Jeni unik, mund të jeni një gjeni në rast se ju nuk përpiqeni të kopjoni dikë tjetër, por vini në jetë me të vërtet atë çfarë zëri juaj i brendshëm ju thot se duhet të bëni. Kalofshi mirë.